unë zgjidhi sot të më fillon me këto fjalë. Kur erdhi koha që Jezusi të jetë ngritur nga kjo botë, mori vendim të palëkundur të shkojë në Jerusalem. Është përkthyer me fjalët vendim të palëkundur, ajo që në originalin grek në fakt thot e ngursoi fytyrën e vet. Patjetër që kuptimi është i njëjtë, por përkthimi fjalë për fjalë na ndihmon të shtojmë edhe një detaj tjetër mjaft të rëndësishëm. Fytyra e Jezusit na ndihmon të fokusohemi mbi fytyrën e Jezusit. E ajo fytyrë bëhet modeli i çdo shenjtit. Sikur se e thot edhe psalmi 27, fytyrën tënde o Zot do të kërkoj. E me që përmendëm shenjtrit, të shkputemi pak për të fokusu tek jeta e një shenjtreshe shumë të famshme në shekullin 19. Bëhet fjalë për shenjtën Francesca Cabrini, e cila në vitin 1892 një herë shkoi të takonte në New Orleans të Amerikës një biznesmen të suksesshëm të asaj zonë. E kur shkoi në fabrikën e tij, ai tha këto fjalë: "Vizita juaj na nderon nën Cabrini. Për ju tashmë flet e gjithë Amerika. Në çfarë mund t'ju jemi dobishëm?" Duken fjalë të tepruara, por në fakt sa për të bërë një krahasim, ishte si të shkonte në vizitë nën Tereza sa ishte gjallë dikujt, një biznesmeni të zonës, pra kur tashmë kishte marrë çmimin Nobel e me radhë në vitet e famës së saj absolute. Kështu në Shtetet e Bashkuara u bë e famshme shenjtja Francesca Cabrini. E po të mendosh se vetëm 3 vite më përpara, ajo nuk njihej as pak, madje as në Itali në vendlinjen e vetë se kush ishte. Kur ishte 38 vjeç në fakt, në vitin 1889, bashkë me disa motra të një kongregate që kishte themeluar ajo vetë, me ullzim të papës, sepse e takoj papën për asë të nisej për e adhultim, u nisë për në Shtetet e Bashkuara, në një anije bashkë me 900 emigrantë në klasin e tretë. E për ma tepër, mjekët i kishin këshilluar që të mos nisej, sepse e kishte mushkrit shumë të lodhura e ja kishin thënë hapta se nuk do të kishte ma shumë se 2 vite jetë. Por ajo nisë gjithsesi. Kur arriti madje në New York, kaq të ndërlikura u sollën situata sa që kushdo që e takonte e këshillonte të kthehej. Madje deri edhe i peshvi kur e takoi, i tha ti nuk ke këtu kur farmjeti për të vazhduar misionin tënd. As banesë që mendonte se do ta gjente sepse kishte organizuar disi situatën, por nuk e gjeti as atë. I peshvi i tha që të kthehej. E kjo ju përgjigj. Këtë kur shkëlqesi. Unë jam këtu me urdhër të selisë së shenjtë edhe këtu më duhet të qëndroj. Vetë provania Zotit nuk do të vënonte e do t'i printe kësaj vërmëtarie që ajo ndërmori e do t'jetonte 28 vite pas asaj date kur zbriti në Shtetet e Bashkuara. E kur do të vdiste mbuluar me famë jo vetëm në Shtetet e Bashkuara, por në Evropë në shumë vende tjera të botës. Ishte e palëkundur në vendimin e saj. Kështu siç është Jezusi në pjesën e sotme unxhillore, pra mori vendim të palëkundur, e ngursoi fytyrën e tij, si thosh, u trimrua. E ky seriozitet që ka Jezusi në fytyrën e tij ka të bëjë me shëlbimin tonë, sepse e merr shumë seriozisht shëlbimin tonë. E prandaj nuk bën kompromise. Nuk bën kompromise edhe kur e sheh se situata përballë është e ndërlikuar e madje shihet se po ndërlikohet gjithnjë më shumë. Imagjinojeni veten për pak çaste përballë një shtëpie që ka marr flak, e ju duhet të futeni të përballni flak për të shpëtuar dikën që po përtet aty brenda. E dini se janë flak, por nuk e dini se mund t'ju dalin edhe vështirësi të papritura. Prandaj, vendimi për t'u vërsul kundër atyre flakëve nuk është as pak i lehtë. Duhet të mendohet edhe ajo që mund të jetë e paparashikuar. Kështu edhe Jezusi, por shkon drejt Jerusalemit e di se situata është ndërlikuar, por niset. Është dashuria ajo që ndihmon. Është dashuria ajo që ndihmon të ketë besim se Ati është me të edhe kur e sheh se situata është tashmë vetë e rënduar për rreth tij. Për shembull, në ungjillin e sotëm e pam se samaritanët nuk e mirëpresin Jezusin, për arsye vetme se ishte nisur për Jerusalem, që do të thotë se si për inerci kishin kultivuar disa urrëti etnike e nuk e pranojnë në vendin e tyre. Edhe apostujt nuk e kuptojnë Jezusin sepse dëshirojnë ta shfryjnë urrëtin e tyre duke urdhëruar që zjarri të zbresë nga qielli, e Jezusit i duhet të kuptojë se ende nuk ja kanë njohur zemrën e i duhet edhe t'i qortojë për zemrimin e tyre. E njerëzit që i kërkonin të shkonin pas tij, Jezusi e shihte se nuk kishin as pak qëndrueshmëri në kërkesat e tyre. E sapo Jezusi shpalosë kushtet që kishte, ato tërhiqeshin. Jezusi po mbetej gjithnjë më shumë vetëm e nuk bënte asgjë për ta lehtësuar situatën. Madje nëse në leximin e parë pam se Elia profeti ja kishte lejuar Eliseut që të shkonte t'i përshëndeste prindit, Jezusi nuk ja lejon atij që i kërkoi ta ndiste sa të përshëndeste pak prindëve.
duke sikur nuk I përfill lidhjet afektive, gjë që patjetër nuk ka është e vërtetë, sepse Jezusi duke u bërë njeri, jo vetëm që ka përfill natyrën njerëzore, por ka përfill edhe gjitha lidhjet afektive të njeriu. Lidhja e tij me nënën e vet, zojën e bekuar, me Jozefin, e me rrallë patjetër që ka qenë njerëz zakonisht njerëzore dhe e thellë. Jezusi duket shumë I ftohtë përballë nderja e atij që dëshiron të varrosë jetën. Përse gjithë kjo këmbgulje e Jezusit? Patjetër për tregu urgjencën e shpalljes së mbretërisë së hyjit, e cila është më afër se kurrë, më shumë se në kohën e Elis profet, sepse tashmë në mesin e tyre nuk është më një profet, por është biri I hyjit. E prandaj është urgjente që botës të shpallet prania e birit të hyjit në mesin e tyre. Por Jezusi do ta tregonte sekretin e gjithë kësaj këmbguljeje të tij, gjithë kësaj force që ndihmon të jetë kaq këmbgulës. Do ta tregonte sekretin e darkën e fundit me apostullin, kur do të thoshte: "Ja, po vjen koha, madje arriti, kur ju do të shpërndaheni secilin punë të vet, e mua të më lini vetëm, por unë nuk jam vetëm, sepse me mua është Ati. I vetdijshëm se ka Atin me vete, është I vetdijshëm se ka forcën më të madhe." Si që thot edhe sot psalmisti, I thash Zotit, ti je Zotim, tjetër të mirë, nuk kam veç teje. Sa pak I përngjajmë Jezusit ne që tërhiqemi kur nuk kemi botën me vete, kur nuk kemi mendimin e shumicës me vete. Thoshte Shën Don Bosco, diçka shumë të bukur, kur Zoti është me ne, jemi shumicë. Bota e sot me përpiqet të na bëjë të mendojmë edhe se kemi një liri kaq të madhe në jetë sa që mund të bëjmë çdo duam. Promovon relativizmin. Relativizmi madje duket sikur edhe mbizotron, pra jo çdo gjë është detyrimisht e qëndrueshme. Ti e merr një vendim, por mund të kthesh mendim nesër. Vendos të martohesh, por lehtësisht mund të ndahesh nesër. Dashurosh sot, mund të dashurosh lehtësisht nesër me dikën tjetër. Një I kushtuar I merr disa vendime, por është I lirë të bëjë çdo gjë nesër edhe të tërhiqet. Një politikan I bën disa zotime publike sot, por nesër edhe mund t'i thejë ato. Rregulli I dashurisë që Jezusi ka për Atin është I pa kompromis. E kjo dashuri e shtyn edhe që të ketë po të njëjtin qëndrim edhe përballë shëlbimit ton ku nuk pranon kompromise. Ti përngjajmë Jezusit, ti përngjajmë shenjtërve që me këmbgulje edhe ato në situatat të ndërlikuara kanë vazhduar misionin që u është kërkuar. Thot Shën Pali në letrat e veta, më saktë në letrën e drejtuar Romakëve, diçka shumë të bukur. Hyj në gjithçka bashkëpunon me ata që e duan. Mua personalisht kjo fjali e Shën Palit më kujtohet shpesh, sidomos kur e shoh se situatën nga njëherë ndërlikohen në mënyrë të paimagjinueshme edhe përrrethmejet. I vetdijshëm se këtu është Zoti, edhe në këtë situatë. E ai është I aftë që këtu të hap rrugë shëlbimit për mua e për tjerë, ti kthej këto situata në favor të shëlbimit tim e tjerëve që kam përrreth. Mjafton që ne të ruajmë dashurinë për të. Thoshte me të drejtë I peshvi francez Jacques Bosset në shekullin e 18. Hy I shkruan drejt në rreshtet e shtrembur të njerëzve. E Jezusi prandaj shkon në Jeruzalem. E di se njerëzit atje janë gati të kenë rreshtet e shtrembur, por hy do të shkruaj drejt, edhe aty do të shkruaj drejt historinë e shërbimit tonë.